Kontrolli i sektorit të tregtisë së karburanteve do të shtrihet jo vetëm në fushën e evazionit fiskal, por edhe në cilësinë e produktit që shitet. Lufta frontale kundër informalitetit cilësor, të cilin e konsiderojmë po aq të rrezikshëm sa dhe ai fiskal, do të vazhdojë dhe do të intensifikohet çdo ditë. Do të vazhdojmë të ushtrojmë kontroll në të gjitha subjektet të cilat tregtojnë, nxjerrin apo përpunojnë hidrokarbura. Ministra Balluku kërkoi nga kompanitë që të respektojnë standardet europiane të cilësisë së karburanteve, ndryshe penalizimet do të jenë të rënda dhe pa asnjë dallim. Sipas asaj do të kontrollohet e gjithë linja e karburanteve nga prodhimi deri në shitje. Ajo që ne duam të sigurojmë është që në Republikën e Shqipërisë tregtimi, përpunimi apo nxjerrja e hidrokarbureve, si dhe kushtet e sigurisë, pra jo vetëm cilësia, por dhe siguria, të jenë në parametrat europian ashtu siç Shqipëria e meriton. Qeveria do të financojë edhe ndërtimin e një laboratori për të kontrolluar cilësinë e karburanteve të instaluar në portin e hidrokarbureve në Porto Romano. Ajo paralajmëroi deri në mbylljen edhe të rafinerive të naftës në vend nëse nuk garantojnë cilësinë sipas standardit evropian për produktet që hedhin në treg. Në kuadër të kontrollit kundër informalitetit në këtë sektor, të dielën policia njoftoi se ka shpallur në kërkim pronarin e kompanisë Gega Oil, i dyshuar për evazion fiskal në përmasa të mëdha, pastrim parash dhe manipulim të pompave të karburantit. Ndërsa më herët, Kryeministri Rama kishte përshëndetur operacionin duke shkruar: Jo, s'ka asnjë shans më që pompat e karburanteve të rrjedhin naftë, duke thithur lekët që u takojnë konsumatorve dhe shtetit. Çdo trim që do të vazhdoj ta bëj, do kapet dhe do ta paguaj shumë fish, të gjithë të parabartë para ligjit, zero tolerancë ndaj abuzuesve.